أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Geçmişliği sildiğit në lezimin i kitabu zon në sahih të rrgjidro të rrgjim Shekhe Lalbani Rahimahullah, këtë ndarë e ka përra Shekhe Lalbani as i librit është i imamin mundini Rahimahullah. Data e tim e gjisit është 30 Rajab 1438 26 Prill 2017. Në mësimin e kaluar lexuam 10 hadithe në kitabin Zuhdi, nga kapitulli i Zuhdit. Gjithashtu në mësimin e kaluar folëm se ç'është Zuhdi dhe disa shpjegime të përgjithshme dhe sqarime për të rrëfuar paqartësitë që mund të vinë të njërit në lidhje me vlerën dhe dobin e zuhdit në jetën e besimtarit. Në vazhdim sot, lexojmë hadithin e 11, koma të kapitull. Thot autori, wa an Ebi Hurajrata radiallahu ta'ala anhu qala, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة أن يقال له ألم أصح لك جسمك وأروك من الماء البارد. رواه ابن حبان في صحيحه والحاكم وقال صحيح الإسناد. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه فاس رسول صلى الله عليه وسلم قتام جيا بار جروبي نريو ميرت نبغري ديدن أكامل يوم القيامة أرش تثوه تاتي ألم أصح لك جسمك، أن تباش شندت نتروبن تن، وأرويك من الماء البارد، لتامون سوا تبيش تتباش رزق تبيش نقود يفتوح. حديثنا ترسلون ابن حباني نصحيح نتي ده حاكمي نمسدرق نتي i cili ka dhënë se hadithi është sahihul isnadi, është me senet të saktë. Përderisa është ky libër i ndarë nga hadithet e dobta, kuptohet qartë që Shejhu Albani rahimahullah ka gjykuar për saktësinë e këtij hadithi.
Sigurisht që të gjithë ne e dim se Yawmul Hisabi quhet Yawmul Hisab se njerëzit do t'japin hisab, do t'japin llogari. Wala tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Dhe atë ditë ju do të pyeteni për mirësitë që Allah subhanahu wa ta'ala i ka dhënë. Dhe mirësit janë mirësit të cilat kanë të bëjnë me trupin, mirësit të cilat kanë të bëjnë me besimin, mirësit të cilat janë për familjen. Dhe në ato mirësit të cilat kanë të bëjnë me shëndetin dhe furnizimin që Allah azza wa jalla i ka dhënë njeriu të robit, do të pyetet njeriu për shëndetin e tij. La tazulu qadama 'abdi yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an 'umrihi fima aghna. Nuk i kalon këmbët robi ditën e gjamelit, nuk e kalon llogarinë. La tazulu qadama 'abdi yawm al-qiyamah, nuk ecë përpara hatta yus'ala 'an 'umrihi, të pyetet për jetën e tij. Fima e fna, ku e shpenzoj jetën e ti, si e kaloj, këto momente, të havatët, këto e jamët, ditët, këto javët, këto muaj, si i shpenzoj këtë njëri, për këto do të pyet e të njëri u ditën e marrës në logari Yawmul Hisab. Në shumë gjëra për cilat ai do të pyetet dhe këtë. Për shëndetin e ti, për rinin e ti, po anë gjesedi i fima e bla, për trupin e ti, për shëndetin e ti, se si a i e shpenzoj atë mirësi. Sa të me ndërruo si ishtë dhe Allahu azza wa jalla për mirësin e shëndetit që Allahu i dha. Sa dhe për të mira bëri në kohën që Allah subhanahu wa ta'ala i caktoi këtij njeriu të jetojë në këtë jetë. Umrihi fima afna, jetën si e shpenzoi. Përveç kësaj, si e shpenzoi jetën, po dhe shëndetin që Allah azza wa jalla i dha atij në këtë jetë, si e shpenzoi atë. Gjithashtu, ala musiha laka jismaka, nuk të dhash shëndet në trupin tënd, alhamdulillah, wa arwika min al-ma'i al-barid, dhe të mësova të pish nga ujti i ftohtë. A faraitum al-ma'i alladhi tashrabun, a e shihni ujin të cilin ju e pini, a antum anzaltumuhu min al-muzni, ju e zbritët atë nga re, am nahnu al-munzilun, apo ne e zbritëm atë. Në unë shahu, e po të doni, e po të duam, e gjallahu u gjaqen. Në unë shahu, të të dhe Allah, së vëgjel, po të doni, dhe të bënim atë uaj, atë uaj, dhe të bënim u gjaqen. Në mani shahu, të kripur, që mos keni asë në dobi për ti, asë keni mundësi të bini, asë të keni mundësi të përdoni për vatitje, apo për qëra që njerëzit të përdoni ujë. Felolla të shkurun. Atëherë falenderojnë Allahu azza wa jalla. Felolla të shkurun. Hella shakartum. Pra, pse nuk falenderojnë? Falenderojnë pra nxituni, këta në nxitje, që njëri u të falenderojnë mirësit që Allah, të përgjëdojë Allahum azza wa jalla për mirësit që i ka dhënë. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo e mirë që është në ju, është nga Allah azza wa jalla. Çdo të mirë që e keni, është nga Allah subhanahu wa ta'ala. Atëherë, wala in shakartum, la azidan lakum. Nëse do të falenderoni të Allahu subhanahu wa ta'ala, do të ashtu. Nëse njëri ju nuk e falenderon Allahu azza wa jalla,
bëhet tamma, të fmoqa, i pakufishëm. Nuk kufizohet në ligjin e Allahut subhanahu wa taala, nuk ndalohet të ndalesën Allahut subhanahu wa taala. Nuk është falendërues. Nuk kënaqet me caktimin e Allahut ndaj tij. Nuk njeh për ego të tij kufi, atëherë. E rrezikon të njëri të ikë mirësitë që Allahu subhanahu wa taala ka. Ola në shëkërtëm, le eziden në tu. Nëse falenderoni, do t'ju ashtoj. E ndryshe njeri unë nëse nuk falenderoni Allah në zogjet, atër e ndëshkimi Allah të shkjash. Hadithi i dëmë bëdhjet, o anë ebi Sufjana, anë e shjahi hi kale, këdi me sa'dëm ala سلمان يعوده قال فبكى فقال سعد ما يبكيك يا أبا عبد الله توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنك راض وترد عليه الحوض وتلقى أصحابك فقال ما أبكي جزعا من الموت ولا حرصا على الدنيا ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد إلينا عهدا قال ليكن بلغة أحدكم من الدنيا كزاد الراكب وحولي هذه الأساود قال وإنما حوله إجامة وجفنة ومطهرة فقال سعد اعهد إلينا فقال يا سعد اذكر الله عند همك إذا هممت وعند يديك إذا قسمت وعند حكمك إذا حكمت رواه البخاري ورواه الحاكم وقال صحيح الإسناد كذا قال أراد الشخص من المتاع وكل شخص سواء من إنسان أو متاع أو غيره حديث حسن أشتك مستدرك إمام حاكم يتلقى ذنس صحيح الإسلام تلقون أبو سفيان عند أشياخه بعد عجماء الذي قال تلقون قدم سعد على سلمان يعوده سعد بن أبي وقاص أش من العشرة المبشرين بالجنة أش ناديت صحابة البروفيسور مجنة شكون دو فيزيتوي سيش لي سمور سلمان سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنهما قال فبكى كور شكون دو فيزيت سلمان Saadi e pa Selmani dhe poqanë Selmani. Fëkale Saadu, Saadi i ta, ma i kike ja Ebu Abdillah, se poqanë, o Ebu Abdillah, Ebu Abdillah, Ebu Abdullah shkunje, ja Ebu Abdillah, o Ebu Abdullah, se poqanë, dhe ja argumenton Saadi, radiallahu ta'ala anhu, Qudinë ti, ose i tregon diçka nga jeta e kaluar që prej saj të ketë një përgëzim. Sepse në të momente duhet të shtohen si të fjalë, sidomos kur i sëmuri është në momente apo në agonin e ti. I thotë Saadi, Saadi ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, Selmani, tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anka radi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dish, dai dai te dish te gënaqur. Wa taridu alaihi al-hawda. Dhe ti do të shkosh
tek haudi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Haudi që pëllë. Së nga në gjuzore, al haud është pëllë. Kjo haudi është pëllë apo për malësi që ka dhe tot mund të quhet liqen. Haudi është një pëllë i cili pra është një dëthuar me tot. Gjatësia dhe gjërësia ti si shtë arru në hadithet të sata është një muaj. I gjatë dhe gjërë. Që Allah subhanahu wa ta'ala e ka bërë për Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam dhe umedin e ti. Edhe ka nga mendime që kjo është për gjithë pejgamberët, ka nga mendime që është e veçanë për Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam dhe umedin e ti. Haudi është në tokën e mahsherit, tokën ku do të ngjallë njerëzit. Kjo tokë e cila do të ndryshojë, gajrë e lamët. Përveç sa, do të ndryshojë. Në tokën e mahsherit do tjetë kjo pelgu i marë me uj, kjo liqeni, për malësin që ta, që ta putojnë, gjatësia dhe gjërësia ti është një muë. Pa një muaj i gjatë dhe një muaj i gjërë. Ka dy, nëse e mund të përstasin një gjurë shika kulluqe, të cilat derdin uj nga uj i gjennetit, në bikë të hongë. I cili vjen nga lumi i kevderit. Lumi i kevderit, që Allahu Azza wa Jalla të regon në Kur'an i Kerim, inna a'tajna kel kevta. Kevderit, është lumë që Allah subhanahu wa ta'ala nehru që Allah azza wa jalla ja ka dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të umetit e ti është në xhennet, ndërsa haudi është në mahshar. Aniyatuhu ka adadi nujumi sama, ena që njerëzit pinë të kjo haudi sa numri i hyjeve në gjerë e në shumë. Sa'di radiallahu ta'ala anhu i tërgohë Selmanit se Rasulli alayhi salatu wasalam dish të ishte i kënaqur ndaj te dhe ti do të shkosh tek haudi dhe kush pi ujë nga haudi la yaqma'u ba'dahu abada, asnjëherë nuk e mërmë etja, është me i bardhë se qumshti dhe me i ëmbël se mjalti. Që Allah subhanahu wa ta'ala e ka dhënë Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dhe umetit të ti. O të të ka ashabët dhe do të takosh shokët, shokët e tu, shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, shokët në besim. Fa kale, e dhe gjoj Selmani, fjallin e Sa'dit, dhe i ta, ma e ki gjezaan minë e mauti. Nuk po qaj nga frika ndaj vdekjes, nuk kam frik vdekjes, se po vdes dhe po qaj se friksohem nga vdekja. Wala hirsan ala dunja, e asë se kam një zelë për këtë dunja, për këtë jetë, nuk kam frik vdekjen, asë nuk kam dashuri për këtë dunja, të jem i zelëshëm për të realizuar sa më shumë këtë dunja, jo. Wala kina Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam ahida i lejna ahda. Por, të në shkaku se lëtoj qajdi Selman al-Farisi radiallahu ta'ala. Do se Rasul sallallahu aleyhi wa sallam në ra me një porosi dhe tha në porosi në di një ahd la ahdi është porosia, është mbanë kuptimin e një marje bese që do të qëndrojnë në këtë. Pra, Rasulli sallallahu alaihi wasallam në kërkoi ne me një porosi, në dha një porosi, në të cilën tha, kale, li jekun bulgatu ahadikum, minë dunja kezadi rrakibi. Le tjetë mbëritja, sasia,
që merë dhe njëri për jush nga dynjaja, aqësa është zadi i një utari. Ke zadi i rati, që është zadi i një utari. Ato që ka merë në vetë? Unë të një utar, merë një palë robë, dhe merë disa hurma, dhe një qishë me ujë. Hajë sa mbanë utari në devën e ti. Ashtë të marri, thot, gjithë kush nga ju, për i kësaj dynjaje. Pra, pejgamberi alayhi salatu wasalam i tregoi se rruga tyre të jetë e takallulu, paksimi nga dynjaja. Jo të jetë e takathuru, shumimi, el hakumu të takathuru, ju bën të takathuri shumimi, ju bën të pavëmendshëm, ju largon nga rruga e devotshmërisë. Përveç ati që Allahu subhanahu wa ta'ala ka mëshiruar. Tërkoj se mani radhiyallahu ta'ala anhu të porosina dhe jam e alejhi salatu wa salam dhe tha se Rasulli alejhi salatu wa salam në ka porositur të jetë pjesën që ne arrim në këtë dynja si pjesën që mani e udhtar në vete. Wa hauli dhe rreth meje kam këto gjëra, hadihi al-asawid. Hadihi al-asawid. Al-asawid janë gjëra të cilat e rrethojnë që kanë fizik, kanë dimension. Çdo gjë, qoftë kutuk, karrige, divan, en, dollap, çdo gjë. Njëri edhe njerëz, kjo pjesë. Ta në gjusore. Dhe rrëth njetë kam të gjërë. Kale, thotë Sa'di, por në të vërtetë të rrëthi, nuk ishte asë gjë tjetër, vëdëm se një i gjanë ato, govatë, që i darën robët, po gjithë në ato, pra një enë, po më të haratu, pra të gjitha ato, një govatë, një, si të themi, një sobagja, apo një enë që të marri abdesetet. Ishte i shqetsuar për këto plaçka që kishte. Ishte i shqetsuar Selman el-Farisi për këto plaçka. Fëkale Sa'di. I thëtë Sa'di. E ahet i lejna na porositë atje. Na thuë, na e porositë dëmë. I thëtë ja Sa'di. Udhkur illaha inda hemmika idha hamamta wa inda jedejka idha kasanta wa inda hukmika idha hakamta. Kujtoj Allahum kur ti të mëndosh të bësh diçka dhe kujtoj Allahum kur ti don të ndash diçka dhe kujtoj Allahum kur ti do të gjyrkosh për diçka. Sepse dhikri Allahu subhanahu wa ta'ala gjelon zemën dhe e qetësona. E la bi dhikri lahi të të më ingu lë kullu. Me dhikri në Allahu azza wa jall që të sohën zemën. Hadithi tjetër në vazhdim është po në këto histori me ndryshim pak në tekst nga Anesi radhiyallahu ta'ala në qalë ishte ka Selmanu, usëmurë Selmani, fa adëh u Sa'du, e vizitoja të Sa'di. Fara abu jepki, e padu ke qarë, fa kale me u Sa'du, ma ju kike ja akhi, i do të Sa'di, pëse qarë më fahim, e lejse pa sahib për Rasulullahi, e lejse, a nuk e je shëgjuruar me pegamrejnë, a lejse, salatu, salam, ke qenë shokë ti, a nuk, dhe i tërgonë disa të mira, që të qëtësohet, dhe të gëzohet, përgëzohet, si që është në momentet e agonisë. Si që pegamia Alejë Sëratë Vësëlam, në ka përvësitu, duke thëmë, da e mund tënë në ahadu këm, inga ho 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 ho, si më tonë në billa. As kush për ju mos të vdesi, e vetëm se duke me nduar mirë për Allahu Azza wa Jalla. Si mos jeni u kërështë në momentet, e shesë është
në momentet e fundit në jetën e tij, dhe rrezikon të largohet në këtë jetë, duhet ta shtojë mendimin e mirë sa më shumë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe njerëzit që janë rreth tij, ti kujtojnë atij të mira që ka bërë, që të qetësohet dhe të shtohet mendimi i mirë për Allahun subhanahu wa taala. Mos e ti ai që bërë të, ti ai që bërë të, e marr mend ti që pa të bërë të. Kjo është dobi që ne e përfitojmë nga argumentet fetare se si duhet të sillemi me njeriu në smur në momentet e agonisë ti. Qale Selmani, ma abki wahidan wahidatan min ithnatayn. Nuk qaj për asnjë nga dy arsyet të cilat janë dhënë në arë dunja, se më dhime dynjaja, dhënë në shkëmprasia, tu ka të kuptimin dhënë në arë dunja, se më dhime dynjaja, wala të rahijet e akhirat, asë e urej akhiretin, wala kim në Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ahide i lejna ahden. Rasulullah alaihi sallatu wa sallam, njëna ka porositu, ma arani illa qëtë të addejtu, dhe shohë që unë e kam shkerët dhe porositu, nuk e kam majë. Kale o ma ahide i lejke, e qëfar porosie të kërën? Kale ahide i lejna, ennehu jetfi e hadakum mit le zadir rakibi. E ka thënë se ju mjafton, ju, ajsa ju mjafton furizimit që mërë me vete utare, aq mjafton i në dynjaja. Wala arani, wala urani, illa qëtë të addejt, e nuk shohë, vetë se unë e kam kalu, e kam shkelë të porosi. Po emma e të jasani, ndërsa ti o saat, fëtë të kilaha i dha hakemte. Ki e frikë Allahu, ku gjykosh. Wa inda kasmi ke i dha kasemte, dhe kur të ndash, ki e frikë Allahu. Wa inda hemmi ke i dha hemamte, dhe kur të mëndosh, për të kruar të qka, ki e frikë Allahu. Kale thabitun, fe beledhani, enahu ma të vake illa bidatën wa ishina dirhaman, ma anu fejkatin kanët e indahun. Thot thabiti, më ka arritu lajmi se të rashikimia që la Selmani ishte 20 sa dirham. Dirhemi është nga argjenti, dinari është nga fëriri. Një dinar është 12 ose 13 dirham. Njëzët e sa dirham, në të gjitha e nga argjeni. Dhe një furnizim i vogël që në pazar, si nëse është kishte bërë pak pazar për ushqimet, imaginore jo pazarin e tërë pazarë tërë që i mjaftojnë një karvani kultarësh. Po, dhe të pas do një dorë me hurma. Rawahu ibn Majah wa rawatuhu thiqat. Ihtajja bihim ash-shaykhani. Këta hadithe transmeton ibn Majah, transmetuesit e tij janë të besueshëm, janë argumentuar me këto transmetues Imam al-Bukhari dhe Imam Muslimi, përveç Ja'far ibn Sulaiman, fa ihtajja bihi Muslimun wahdahu. Ja'far ibn Sulaiman e ka është nga burat e pra është nga personat transmetuesi që Imam Muslimi dhët e ka marrë në konsiderat. Kale në hafidu e këtë gjëra fi sahih e dhe i ban, hafidu e ibn Hajar e Shalani, dhët ka artik sahih e dhe i ban, enë Malja Selman, radiallahu anhu gjumja, të bëllë dhe 15 dirhaman. O se jeti, insha Allahu ta'ala, آخر هذا الباب. كان بني ترسلتين ديلة صحيح ابن حبان كي ترشيقينيا كي كانان سلماني كان جين بس ندير درهم وفي الطبراني اك طبراني بس أن متاع سلمان بيع
فبلغ 14 درهما. يعني شيل درج إلى سلماني إذا طبش انقطع من ذي الدرهم. حديثي انقطع من ذي. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما طلعت شمس قط إلا بعث بجنبتيها ملكان يناديان يسمعان أهل الأرض إلا الثقلين يا أيها الناس هلموا إلى ربكم فإنما قل وكفى خير مما كثر وألهى. رواه أحمد في حديث تقدم ورواده رواد الصحيح وابن حبان في صحيحه والحاكم وقال صحيح الإسناد. أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه وأرضاه رسول عليه الصلاة والسلام كثر سدد شرين ديري ثراسل برانا آمن في دو ملائكة إذا جوين جيل بانونا التوغس إذا ميرس إذا جين أو يميرس هلوموا إلى ربكم حادني تك زوديوم كثير من نبسين حادني نبسين حادني نبوغنا الله هلوموا إلى ربكم فإنما قل وكفى خير مما كثر وألهى. أيجرت باك ذن يفتن شمميس أيجرت شوم ذت هارون ألهى وبنت هاروج فإنما قل وكفى أجرت باك وكفى يفتن أش خير شمميس سسا مما كثر وألهى. أجرت شوم هارون فارق هاروج هاروج مستنياس كتاب ديدة رسول الله الإمام أحمدي المستدين دي ابن حبان المصحيح نتي الحاكم المستدرك نتي إذي بقدر الصحدي درج صحيح الإسنادي حديثي بس مريد عن فضالة ابن عبيد أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فضال ابن عبيد اكد جوه بالنبي عليه الصلاة والسلام بثور طوبى لمن هدي للإسلام وكان عيشه كفافا وقنعا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم مضى هناك. طوبى كتير من الفارس طوبى اشتر شجرة في الجنة اشتر بين الجنة طوبى لوم كتير من لوم برادة اتسلي اشتر صور الإسلام وكان عايشه كفافة ليبا دي اشتر كفافة كفافة دطب إن يفتر وقنع إذا أش إقناعك ما نجى الله عز وجل كا الدنيا عيش سا إن يفضل دش إقناعك بركتن يري إشفاقا كالم دري كا بركزي بركتن يري برميسي نكت بوضن بوضن بيان تا حديث الترسل الله إمام تلمذي وذا كثن سا حديث حسن صحيح بسا إمام الحاكم كثن صحيح على شرط المسلم ارتصاب من كوشت الإمام مسلم. حديثي جاش بطيء عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما توصى رسول صلى الله عليه وسلم قتل قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. كشفتو وراء إيجا أشبر مسلمان لأيجا يجلون رزقه إن يفتوش كفافا الطب تم يفتو نقطة تبران أسنج المام كيوش كفافا كشفتو وراء إيجا أشبر مسلمان لأيجا يجلون رزقه كفافا
mjaftueshëm, o kanëahu Allahu bima ata, dhe Allahu azza wa jalla ka bërë të kënaqur të njëri me atë që ka dhënë. Elhamdulillah, nuk kemi dhe na mjafton. Pra është i kënaqur me çaktimin e Allahu subhanahu wa taala dhe risku që Allahu azza wa jalla i ka dhënë këtij njeriu në të tjerë. Ky njeri çfarë ka? Qad aflah. Ka shpëtuar, është i shpëtuar. Ndryshe, njeriu kur nuk është i tillë, rrezikon humbjen. Hadithi i 17. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اجعل رزق ال محمد قوتا وفي روايه كفافا رواه البخاري ومسلم والترمذي وابن ماجه ابو هريره رضي الله تعالى عنه Thot e kam dhequa pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam të thot, u të bërë dua, o Allah, bëje riskun, funisimin e familjes të Muhammedit, të mjaftueshëm, të fafën, kuten, o fi riwajati, të fafën, pra këto fjale që përdojnë një atje. Bëje riskun e familjes të Muhammedit, risk të mjaftueshëm. Hadithi i 18, wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتبع الميت ثلاثة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه فقال رسول صلى الله عليه وسلم قال الباسور تفتكر تريجر ثلاثة أهله وماله وعمله أهله فاميليا أترين بربارزة بربارزة شكون شكون أنتار تفاميليس أهله وماله Dhe pasuria e ti, ende thuo që është pasuria e ti dhe kalon të ratë, u amenuhu dhe puna e ti. Shkon bashkëtë, fa janë që u thnani, dy nga to që tre që ikim, dy këtherë, të e mrapë, po e për kawahi, një e rinë atje. Me të, janë që u ahluhu u amaluhu, këtherë familja ti dhe pasuria, pasurin e ndajnë. Gruja dhe fëmije, ndërsa në dy rinë vetëm puna, o e lejse një insani, illa masa, njëri ju nuk ka vetëm sa dhe që ka punua, o e pa amelu, dhe gjej puna, rawahu Bukhari u Muslim. Këte hadith e trasmetoni më Bukhari u Muslim. Hadithi në të mëdhje, anë Nu'man ibn Bashir, radhiyallahu anhuma, نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فوصل رسول صلى الله عليه وسلم قال ما من عبد ولا أمة إلا وله ثلاثة أخي الله جدرو جدرو بيش جدرو ماشو جدرو فهم جدرو نيري كا تلت gjëra të dashur. Ose ka tre miq, ka tre shok. Thelathe mu akhila, ka tre shok të dashur. Khalil, akhila, shumësi. Ka tre akhila, tre të dashur. Fa khalilu, një në të shokët, miq, të afërmit, jakullu, anë maqëta, fa khudh ma shikëte, o da ma shikëte. Një në të tre shokët, i thotë, unë jam e dy. Ti merë që të duash, në unë dhe lërë që të duash, unë jam e ty. Dhe dali ke mani, ky shoku është pasuria e ti. Po Khalilu një kulu, një shok tjetër i thotë, anë maate, unë jam e ty. Dhe i dhe atejt e babë e meliki, të ratukër. Po e edhe këtë deja e mbretit, a du të lejo, a ty e vetë. Dhe dali ke fatemu hua ehlu, Këto janë shërbëtore ti dhe familja ti. Wa Khalilu një kulu dhe një tjetër shoka, shoku i tret, i thot, Ana maake, unë jam me ty, hajthu dhe khalte, wa hajthu kharashte. Ku të hysh, e ku të dalesh, unë jam me ty, së të ndahaj, dhe dali ka amenu. E kë shoku është, puna ti, Hadithin e të asëton imam Tabarani, në muajgjemin e ti al-Kabir,
bi esanida ahaduha sahihun me senede, që njëri nga to senede zinxhire transmetimi është Isa. Warawahu fil Awsat, gjithashtu e transmeton tek El Mu'jam Al Awsat, wa lafdhuhu, dhe teksti i tij ndryshon nga i lartë përmenduri, në të cilin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalu ar-rajuli wa mathalu al-mar'i. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shembulli i njeriu, i burit, mathalu ar-rajuli, pra rajul ala al-ghalib, pra ky është si për burin, si për kujtën, prandaj po shtasim shembulli i njeriu, wa mathalu al-mar'i, dhe shembulli i vdekjes, pra shembulli i njeriu për vdekje. Kemethën i rëgjullin dhe u thelatë dhe të akhila, është si shembulin një burin cilin ka tre shokë. Fëkale ahadu, një në të shokët i thotë, ha dha mali, fëkud minhu ma shikta, wa ahdi ma shikta, wa da' ma shikta. Një në të tre shokët i thotë, shiko, kjo është pasurija ime, merë prej sajtë që të duash, dhe merë prej sajtë, jep prej sajtë që të duash, sa të duash, dhe lerë prej sajtë që të duash. وقال الآخر نفس تيتري يثور أنا معك ونعمك أخدمك دو تشربي تشربي دي فإذا ميت دركتك قلت داسر دو تلي سيامونك وقال الآخر نفس تيتري يثور أنا معك ونعمك أدخل معك وأخرج معك إن ميت وإن حييت همت دالمت يمت ذنسا وأخرج معك دالمت dhe nëse ti je i vdekur apo je i gjallë. Fa amma alladhi qala ai cili tha hadha mali fakhudh minhu ma shi'ta wa da ma shi'ta fa huwa mali. Ai cili tha kjo është pasuria ime, merr çfarë duash, dhe lër çfarë duash, ky shoku pasuria ti. Wal akharu ashiratuhu. Nëse do të jenë janë farefisi të afërmit të tij. Wal akharu tjetri është puna i amedit. Jedhullu ma'hu, dhe jedhullu ma'hu, hajtë të kanë. Hynë ma të, dhe dhe ma të, ku do që përë? Hadith një zërë. Wa anë ebi Hurajra të radhi Allahu ta'ala anhu, anë Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a kalë, mëthalu bëni Adama wa malihi wa ahlihi wa amalihi ke rajulin dhehu, thalathatu ikhwa. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu warda, ose Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka thënë, shembulli i birit Ademi, pra njeriu me shembullin e pasurisë së tij dhe familjes së tij, e punës së tij, është si shembulli një burrit i cili ka tre vëllezër, au thalathatu ashab, apo ka tre shokë. Fa qala ahaduhum, e njëri prej tyre ka thënë, ana ma'aka hayatak, unë jam e ty gjatë gjithë jetës tënde. Fa idha mitte, fa lestu minke, wa lestu minni. Nëse ti do vdesësh, nuk je prej me jetë, fa lestu minke, nuk jam prej me jetë, e nuk je prej me jetë. Fa hua madu, ky është pasurija. Wa kale ahra, dhe thot tjetë, anë maake, unë jam e ty. Fa idha belavu, til ke shëgjara, ku darisht e kajo pema, fa lestu minke, wa lestu minni. Nuk jam për te e nuk je për me. Në kare l'akharu, ana ma'ka hajjen o me jita. Dërsa tjeti të tha, unë jam e ty, gjallë e vdekë. Të qitë rastë. Këtë hadith, rëvahu l'bezzahu, wa rëvatuhu, rëvatu s-sahihi. Dhe transmituësit e ti, janë transmituës të sahih, rëvatu s-sahih të sahih Bukhari. Jesus, subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la ilaha illa huwa, astaghfiruhu wa atubu ilayh.